Analisti Kreshnik Spahiu thot se disa deputet të Partisë Demokratike nuk do i ndahen foltores deri në zgjedhjet e ardhshme. Në një intervistë televizive, Spahiu thekson se në vitin 2024, grupimi politik i Partisë Demokratike do të shkatrohet duke shtuar se do e ken të vështirë gare në vitin 2025. Nuk i kuptoj grupet e deputetve në piruetat dhe turbulencat e tyre politike që mbajnë qëndrime ekstremisht të kundërta. Këta kanë llogarinë e tyre me shpresën që Berisha t'i fusë në listën e deputetve. Duke qenë se Basha i ka larguar nga partia e tyre, duke qenë se nuk kanë peshën të formojnë një parti politike, e vetmja gomona është foltorja. Ata nuk do i ndahen foltores deri ditën që do e shikojnë që nuk kanë shpresa për të bërë deputet, po ta vini re, ka një lloj rritje të Partisë Demokratike Zyrtare. Mendoj se viti 2024 do të shkërmojë tërsisht këtë grupim politik dhe do e kenë shumë të vështirë garimin në vitin 2025, thot ndër të tjera Spahiu. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.